Më i madhi Tafil Vegenci, i cili fitoi lirinë me kusht pas 17 vjetësh në qeli, nuk u kthye në shtëpinë e tij në lagjen Doce të Shkodrës. Kjo është shtëpia e familjes Tafili këtu në Shkodër, në lagjen Nocaj, ose siç njihet ndryshe në afërsi të Ullakryq. Aktualisht dera është mbyllur me dry dhe objekti është në shitje. Porta aty është e mbyllur prej vitesh. Asnjë nga familja nuk jeton më në këtë lagje. Fqinjet nuk flasin. Ata din për Tafilët shumë. Ishte viti 2000. Aty ku mes tyre dhe i shefit të krimeve në Shkodër, Prel Pietrushi, nisi një histori hakmarrje. Ka vite shprehen banorët për rreth që në këtë shtëpi nuk banon askush, për arsye se të gjithë janë larguar nga shtëpia pas ngjarjeve të një pasnjëshme të cilat kanë përfshirë këtë familje me familjen Pietrushi. Më 2 gusht të vitit 2000, policia e Shkodrës organizoi një operacion për arrestimin e Bahrit Tafilit, i cili akuzohej për vrasjen e Skënder Gecit, vritet drejtori i policisë Arben Zyluftari. Familja e Bahrit Tafilit e akuzoi shefin e krimeve në atë kohë, Prel Pietrushin, i cili kishte organizuar edhe operacionin për kapjen e të kërkuarit. Për shumë vite ata pretendonin se Zyluftari u vra nga dora e Prel Pietrushit dhe jo nga armët e Tafilejve. Por cila është kronologjia e ngjarjeve të cilat u zhvilluan pas gushtit të vitit 2000? Më 22 janar 2001, i shefi të krimeve të Shkodrës, Prel Pietrushi, i bën atentat. Ai u qullua me breshëri kur po futej në shtëpi. Por fatmirësisht shpëtoi. Policia arrestoi Admir Tafilin. Më 2 tetor 2010, Admir Tafili arratiset pas një leje të përkohshme nga burgu i Shënkollit në Lezhë. Ai u shoqërua nga policia në banesën e tij bashkë me të vëllain Genci Tafili. Më 18 mars 2011, vritën në prit dy vëllezrit e Prel Pietrushit, Nik dhe Gjovalin Pietrushi. Admir Tafili u vedërzua në policinë e Tiranës disa orë pas vrasjeve në Grutë të Shkodrës. Familja Tafili ka vite që është larguar nga Shqipëria, dhe përveç Genc Tafilit, i liruar të hënën nga gjukata e Krujës, dhe Admir Tafilit që vuan dënimin me burg të përjetshëm, tjetër kush nuk ndodhet për shkak të hakmarrjes.